Sërish aksirrugor nga kisha e Zojos në hyrje të qytetit të Shkodrës e deri tek rrethrotullimi i bypassit ka mbetur në errësirë si shkak i vjedhjes së kabullit të ndriçimit. Paraditën e të mërkurës, Bashkia Shkodër nisi riparimin dhe zëvendësimin e 300 metra linear kabull të dëmtuar. Përgjegjësi i sektorit të ndriçimit në Bashkinë Shkodër, Altin Salihi, u bëri apel strukturave të policisë që të marrin masa dhe të shtojnë patrullimin pasi kabullat në këtë aks janë dëmtuar her pas here. Her sot po marrëm për riparimin e këtij segmenti që është diell është një muaj, prej te kisha Zojës deri këtu në fund të këtij segmenti është 300 metra me vijë linore, janë gati 12 shtylla. Po a mujtën me fondet e Bashkisë Shkodër për riparimin, po bëhet shumë e shpesht dhe shumë e hershme kjo punë duke u grabit, duke u vjell, duke u prish për una publike. Normalisht nuk është e mirë. Thirrja u bën qytetarëve dhe forcave të rendit kanë më shumë kujdes për pronën publike, sepse është mall që paguhet prej taksave të qytetarëve të Shkodrës. Dëmtimi dhe vjedhja e pasurisë së përbashkët publike është një fenomen i përsëritur në Shkodër, ku fatkeqësisht nuk po merr ndëshkimin e duhur. Tashmë me nisjen e sezonit turistik, vëmendja e institucioneve kërkohet të jetë më e madhe në kontrollin dhe administrimin e territorit, por qytetarët kanë detyrim të jenë më të angazhuar në ruajtjen e pasurisë publike.